Stadiumi Loro Borici pritet të inaugurohet në muajin ngusht me ndeshjen finale të Superkupës së Shqipërisë, atë me Skënderbeun dhe Kuksit. Kështu ka deklaruar sot i ngarkuari Federatës Shqiptare të Futbollit, Arben Dervishaj, i cili ishte në Shkodër për të shoqëruar dy përfaqësuesit e UEFA-s, të cilët kishin ardhur për të inspektuar punimet e bëra për të parë nëse janë plotësuar detyrat e lëna nga vizita e tyre 5 muaj më parë. Ndeshja finale Superkupës mund të jetë një test për këtë stadium në prag të ndeshjes së parë zyrtare të kombëtares shqiptare, ndaj asaj të Maqedonisë që do të luhet në fillim të muajit shtator. Stadiumi është në fazën që ka përfunduar, pra ju po shihni vetë që ambientet kanë përfunduar, janë duke u mobiluar ambientet e dhomës së xhesit, ambientet e VIP-it, të medias, po bën ato punimet e fundit. Ne mendojmë që të organizojmë në muajin gusht një ndeshje, ndoshta do të jetë ndeshja e Superkupës ose ndonjë miqësore, megjithse në këtë moment nuk ka, në gusht nuk ka datë të lirë të UEFA-s për ndeshje miqësore, por ndoshta Superkupa e cila do na shërbej dhe si një ndeshje kontrolli për të kontrolluar ose për të çekuar se si funksionon ky stadium meqense është era e parë. Natyrisht tashmë pamjet që të ofron Loro Borici janë vërtet të mrekullueshme. Një impiant shumë komod dhe bashkohor që do të jetë dhe shtëpia kryesore e kombëtares shqiptare të futbollit derisa të ndërtohet arena kombëtare.